Dhe të dashur miq, u rikthyem kështu në studio për të vazhduar edhe me pjesën e tëftuarit për ditën e sotme. Dje në qytetin e Gostivarit u inaugurua vepra Metafora e Lirisë nga skulptori Xhezair Rexhepi. Për këtë vepër, se cila ka qenë ideja, qëllimi dhe pse pikërisht në atë vend dhe shumë pyetje tjera që do i marrim përgjigjet nga vetë autori, ne sot kemi tëftuar Xhezairin për të folur edhe rreth kësaj ngjarje të rëndësishme për qytetin e Gostivarit, gjithashtu edhe për gjithë krijimtarinë aty artistike, gjë që nuk e kemi pasur më herët. Është në asi. Përshëndetje dhe mirë se na erdhe. Përshëndetje dhe mirë se u gjet. Faleminderit atëherë që pranuat ftesën. Me njëherë pas ngjarjes së djeshme që ta promovonin në një farë mënyrë edhe në emisionin tonë. Mirë që ndodhi kështu. Faleminderit. Atëherë Xhezair, cila është domethënia e kësaj skulpture? Pse pikërisht Metafora e Lirisë? Atëherë Metafora e Lirisë është një shprehje artistike e imja, cilës unë e kam punuar më shumë vite, dhe nuk është vetëm kjo formë, po përfshin të gjitha veprat e mia dhe një cikël që kam pas rreth skulpturës. Dhe me këto temë, dhe më thonë, kam kryer edhe studim, masterin në Prishtinë. Metafora e Lirisë, si që thash, është shprej artistike, cila varsisht formës evaluan duke i shtuar elemente, duke i shtuar qasje artistike dhe duke e bërë një formë të lirë dhe e cila kërkon çdo herë që të rritet dhe të bëhet më e madhe. Dhe forma e gjeshme e skulpturës monumentale cila është vendosur në shëtitorën e bregut Lumit Vardar është një formë atij e cila lindën, zhvillohet dhe kërkon të rritet ende dhe aty është edhe qëllimi i skulpturës që të bën vepra sa më monumentale dhe më të mëdha. I kanë munguar qytetit të Gostivarit vepra të tilla më herët? Sigurisht Gostivari nuk ka vepra të tilla monumentale. Skulptura ka të kohës monizmit, realisht socializmit. Mirpo të kohës moderne nuk ekzistojnë. Dhe kjo është e para që vendoset në Gostivar. Dhe mendoj se është një ngjarje e veçantë kur përfshihen arti dhe si ngjarje e veçantë dhe si skulpturë. Dhe gjë mendoj se u arrit efekti dhe ajo që kemi dashur të arrim si qëllim në momenti kur kemi dashur të realizojmë këtë vepër, që të motivojmë dhe të aprovojmë, të promovojmë një vepër e cila do të motivoj edhe institucionet, por edhe artistët, edhe qytetarët, sigurisht që të ngelin të kënaqur nga ajo që do realizojmë ne. Po, si u mirëprit nga qytetarët e Gostivarit kjo vepër dje? Po, është shumë e shkurt, do të thonë, për rreth prej dje dhe sot po, jo, po, ato që ishin vetë prezente, cilët ishin ato komentet që morën? Komentet ishin, do të thonë, se është një ngjarje e veçantë që nuk ka ndodhur më herët tek arti si ekspozitë, mendoj. Edhe nga profesorët që kishim, do të thonë, ishte një befasi, mendoj, për ato, dhe e mirëpritur, sigurisht. Edhe nga qytetarët dhe nga njerëzit ardhashtë, të cilët më shkruanin mesazhe dhe komente nëpër rrjetet sociale, mendoj se u prit mirë. Edhe pse është periudhë e shkurtër, po kishte një publicitet shumë të madh. Bravo. Cila është ajo periudha kohore? Sa ka zgjat periudha e punimit kësaj skulpture? Prej kur e keni menduar, kur e keni nisur dhe kështu me radhë? Atëherë ky projekt është projekti i Ministrisë së Kulturës, cilës e kam pas në vitin 2019 e kam nisur, po është realizuar diku ka fundi muaj 12 në 2019 dhe fillim të 2020. Dhe ajo pjesa bruta, ti thuash, e skulpturës, pastaj ndodhen ajo materializimi i saj dhe pjesa finale, hirosja dhe pastaj e bëm atë projektin për ta dorëzuar në komunë, për të marrë lejen nga këshilli i komunës për ta vendosur. Më njëherë kemi edhe fotografi. Po, për ta vendosur në qytet. Dhe a këshilli aprovoi vendin ku do të caktohet ajo? Kjo është edhe kryesues i këshillit. Tani atëherë ishte vetë. E përzgjodhët ju apo me lejen e atyre ata e përzgjodhën? Me mendimin, me këshillën ton, ato e votuan realisht atë vend. Në fillim ishte të vendosën në qendër të qytetit, mirë po ndodhen disa ndryshime dhe aty bon një intervenime, një investim tjetër ishte,
dhe pastaj me Valbon Limanin vendosim që ta zhvendosim në shëtitorën e Lumit Vardar, ta që mendoj se vim më bukur dhe ka, është një vend shumë i frekuentuar nga njerëzit dhe çdo ditë, çdo natë aty lëvizin njerëz. Sidomos gjestinës e verës, unë mendoj. Gjestinat janë bukur aty, edhe dimri është i bukur, edhe vjeshta është e bukur, edhe pranvera gjestinat janë bukur aty rreth Vardarit. Do të thonë vend ideal. Ideal. Me cilat janë ato materiale që është punuar, me çfarë materiale, cilat janë dimensionet, sa e gjatë, sa e gjerë dhe kështu me radhë. Atëherë, më thani vetëm materiali është metali, të ngjyrosur. Është diku 40 është vetëm skulptura, plus bazamenti është për i guri, guri lumi, që speciale ku marrë ato nga lumi, që ti përshtatet ambientit, lumit Vardarit mos jetë shumë i dallueshëm nga i ambienti, dhe e gjërë është 2 metra, dhe më thonë 4.70 është e lartë, komplet. Bravo. Dhe më thonë, punimet kanë filluar qysh nga viti 2019? Këj punim vetëm. Këj punim, po pra, këj punim, po. Dhe të duket tamam perfekcionist. Gjëzaj, do flasim edhe për diçka tjetër, edhe për një risi tjetër, gjë që nuk kemi pasur ndoshta në atë periud mundësi të shifemi dhe të flasim. Pra, është mbajtur edicioni i dytë i punimit të qeramikës, ku pjesëmarrës në këtë edicion ishte edhe një artist nga Korça dhe sigurisht edhe shumë artist nga vendion. Le të flasim pak rreth kësaj ngjarje, si u zhvillua, edhe pse e dim që ka pas edhe edicion të parë, mirë po ky është edicioni i dytë. Po, atëherë edicioni, të fillojmë nga edicioni i parë, do të thonë si filloi dhe si lindi ideja për të realizuar. Unë kret idejën, më thonë, e kom marrë prej Turqisë. Këtu të na është shumë artizanat është e zhvillume kjo pjesë e artit. Mirë pa që njojnë ma shumë teknika dhe ka ma shumë profesionistë të cilët punojnë ma shumë teknika. Dhe aqe i pash, nuk i provoha të gjitha, po i pash të si punoha dhe qëfar metoda kanë. Dhe aqe kur isha në me një workshop në Izmir, në Alaçati, një vend shumë i bukur, shumë i këndshëm për tjetuar. Dhe i vizituar. Edhe i vizituar, po. Dhe u inspirova shumë për asaj dhe gjithë kohës më rinë të në mendje si ta realizoj një gjithë të tilë këtu të na. Mirë po s'kishim njerës, atje kam miqë turqë i cilat ato kishin dëshirë, më thonë që të bashkëpunojnë këtu, masi ju thashmë që kam, edhe unë kam dëshirë që të realizohet ajo në Gostivar, vendin tonë, dhe ato shprejnë dëshirë që të vinë, mirë po vjetë për shkak pandemis nuk mundën të vinë, edhe si vjetë sigurisht. I frigen, po, i frigen asaj që më lidhen ma shumë njerës. Dhe unë për fatë mirë e njoftova në përmjet Osman, Osman Demiri, dhe njoftova dhe Vasilaq Kolevicën, vjetë. I cilje kom një mikë shumë të mirë dhe mikë shumë të zemrës. Dhe më thonë, si e duhe profesionin edhe aj ashtu nga i në zemrë. Bravo. Dhe është një njëri shumë i mirë. Sa mirë ku ke njërës të profesionit tënë që bashkëpunoni vazhdimisht dhe shkombej një ide të njëta dhe... Po dhe ajo në duket se na ka bashkuar ma shumë, dhe më thonë qëllimi është shumë fisnik, miqësia shumë fisnike, dhe është e kemi nisur ashtu që të ndimojmë njëri tjetërit, dhe dhe najtë të ndimojmë mu dhe unë të ndimoj artit se... Faktikisht unë s'kam shkajmë ndimoj vasit sa ajo është mjeshtër i kësaj pune. Sigurisht. I kemi edhe me njerë fotografit. Këta janë fotografit që jetë këmë punu në Turqi. Në Turqi, në edicionin e... Jo, edicionin e parë, po ma herat, 2017-ës parë. Letishojmë edhe fotografit e tjera, ndërko do flasim edhe për qeramika. Në atë periudë sa ishte e hapur, dhe më thënë, Tera, apo Tera? Tera Art. Tera Art. Kishte vizitor, kishte njerës që donin të shihnin, se si punohet realisht qeramika? Vitin e parë kishte ma shumë të interesuar. Ndështa ishte era e parë dhe ishte një periudh pak ma ingrot. Si vjetë e vonova pak punëtorin, dhe zgjatën vetëm dy jafa jo, ishte pak me vonë, ma heret ishin atë punë e pandemis, nuk mund të që të organizohemi, jo të smunë, jo, kishte arsye shumë tjera, dhe nuk u realizuën kësë, duhet një periudh pak ma ingrot për të realizu këto. Dhe si vjetë ishte numri maj kufizuar, mirë po kishte kualitet. Më thonë, kemi punu vetëm skulptura dhe
në korë që ishim, dy ditë me artistët, atje punuam dhe këtë punën e artizanatit, më thënë poqet prej ceramike. Që normal, vasi nuk erë si vjetë në Gostivar, por ne ishim të korë të punëtoria ti, që ka një punëtori shumë të madhe, dhe është e fornizuar shumë me punët e ti, si skulptura, ashtu edhe ceramike, kështu poqe dhe vazot, mdhaja që janë shumë të bukra. Është e vështirë realisht punohet me ceramik? Me ceramik jo, mirë po me poqë, me torno është e vështirë. Si artizanat është shumë e vështirë. Si është procedura e punimit, me çfarë materiali punohet dhe kështu me radhë? Ne duhet ta mësojmë pa tjetër punën e tornës. Që t'i bëjmë, t'a ngrim një argjil, t'a ngrim, t'a bëjmë vazo. Dhe pa tjetër duhet t'a dim këtë procedurë. Dhe atë vasi në mëson neve shumë mirë. Jo, se kemi mësu ne kushe di qëfar, mirë po ajë në e pa to maksimumin ati që ne të mësojmë. Dhe ne kemi arritur diku të angrem 30 cm, 20 cm. Mirë po ka dhe metoda tjera të cilat ne mund t'i bëjmë pa torno, cilat jonë me punë pete dhe jonë grësheta këshu me fije prej për e algjile. Dikon shumë moti, stina, duhet të jetë më nxehtë për këto materiale? Duhet të jetë për ju të majë ngrotë. Në basi i mbaron kjo, duhet të thatë. Kjo pastaj të vendosën në furën për të pjekur. Dhe mendoj se duhet të jetë një temperaturë mbi 20 gradë Celsius, që të realizohen sa më mirë dhe mos ketë plasaritë shumë. Po kjo procedura e pjekje, si shkon? Dhe kjo është një natyrë në vete, është një shkencë vete. Dhe më thënë, kur më rinë të piqet ceramika, duhet jetë totalisht e tharë nga lagështia. Më thënë, mos ketë as pak lagështin më renda në argjil. Dhe atërë vendoset në furë dhe aty piqet diku 10 orë. Gradualisht, dhe më thënë, ngrenë temperaturën e furës, gradualisht nga 30, nga 50 gradë, edhe më rinë diku 950 gradë. Wow! Për mi 700, deri 950 gradë për ceramik, ndërsa për porcelan, është një temperaturë deri 1200 gradë. Dhe pastaj ftohja e njëta, ndodhen edhe 10 orë qira, ftohja e kësaj botë. Procedurë e bollshme. Gjëzajr, ne kemi një video procedurën e punimit të ceramikës, unë dhe kësha dashur që ta kërkojme njërë nga regjia dhe ta shohem se si punohet me shumë dëshirë, sigurisht që shumica e shikuesve nuk e din dhe nuk e kam parë nga afur se si punohet ceramika e kanë rastin tani ta shohem në për një kësaj video. Për nuk besoj, si da mos rinia, më thonaj pjesa mosha ime dhe maj vonshme, nuk e kam pas rastin ta provojnë dhe ta shojnë se si bëhet. Në botën e jashme, unë e shohë se ka shumë të ri që miren me këtë dhe e punojnë me shumë pasion. Të na është mbetë si demode, realisht kjo. Mirë po shumë e bukur, shumë e këndshme dhe shumë relaksuse për trunin e njëriut. Kur zhytesh aty, mund t'i humbësh 4 orë, si asë pa e vrejtur fare. Atër e shojnë videon dhe rikëthejnë për ta komentuar së bashku.
sa bukur e pam edhe si realizohet, po cilat janë ato kushtet që duhet pasur për të realizuar një qeramik të tillë? Dhe pse mendoni se është në humbje ky profesion vendin tonë? Mendoni që duhen kushte apo? Po, edhe kushtet edhe interesimi, në më thanë, nuk është shumë i madh nga, jo vetëm për këtë, po çdo gjë i ka hub vlera të ne. Tek ne bisedojmë, se tash vende tjera nuk kemi jetuar shumë dhe nuk e dim si funksionon. Rrjetet sociale e kam bot vetën e humbim ko nga 2-3 orë, edhe ma shumë do shta të shiku TikTok, ose video TikTok, ose Facebook, e Instagram. Kota. Ndërsa 2 orë të punojsh në një profesion si është qeramika, skulptura, është shumë. Zhvillohet atë shumë sa që nuk di dhjetë fundi suksesit. Për të realizu, dhe me thani, një punëtorit takish, një punëtorit qeramikës, duon disa kushte, para kushte. Unë në punëtorin tim e kam një punëtori improvizuar, jo, dhe me thani, kam vetëm një torno, jo shumë profesionale, kam një torno që është s'ka shumë fuqi, po për punën tonë, aqë sa dimne, dhe me thani, është e bolshme. Dhe me thani, duhet një maqinë të cilën duhet ta përpunoj argjilën që miret në prej tokë. Tash për të bëjë një gjendje të butë dhe një gjendje për të punuar, dhe më thonë duhet të kalohet me një filter prej të lëngshme, si ujë bëhet, pastaj bëhet si gjendje më e fortë, faktikisht. E butë për të punuar. Pastaj duhet një maqinë ku mund bësh peta, pastaj duhet një maqinë e cila duhet mund të gjerësh fije prej argjile, që mund të aplikojsh pastaj në qeramik. Dhe me këto, mendoj se edhe plus mjetë e qera, thika, të cilat ka shumë ashtu, që duhet bësh përpunimin, vizatimin, ngjyra, sigurisht, bukurimi. Tu është merit përmende se edhe basi piqët qeramika si bas, dhe ngjyre kuzhje, pastaj edhe ngjyrosja është procedura e njëjtë e pjekjes. Ngjyroset, përpunohet, pastaj piqet edhe një 10 orë, pastaj ftohet edhe një 10 orë, domethënë është një procedurë diku 4 ditë, nëse e punon njëra mas tjetrës. Për ta nxjerrë në sipërfaqe një vepër qeramike. Prandaj janë më të shtrenjta në çmimet apo jo qeramika. Në këtë masë që punojmë ne, domethënë një vazo të vogël do ta shes shumë shtrenjtë se punojmë edhe fura është e vogël, edhe ato veprat janë më të pakta. Mirë po në vende ku kanë furat mëdhaja, 3 me 3, 1 meter me 2 metra, se di me kupë si shkojnë ato, më dhënë ato sa ma shumë elemente shtish mrenda në fura, që ma lirë të vjen një vepër që të realizosh. Po, sigurisht. Gjëzajer, duke ditur që ju fakultetin e arteve keni të mbaruar në Universitetin e Tetovës për të vazhduar pastaj për master pra në qytetin e Prishtinës për degën e skulpturës. Pse vendoset që ta përzgjedhni pikërisht degën e skulpturës, duke ditur që pak kemi skulptor në vendin tonë? Pak ka dhe pak ka që miren me skulpturë. Edhe ata që janë, nuk janë shumë aktiv realisht në skulpturën, se është kërkon shumë kushte. Kërkon një hapësirë, nëse ke një banesë, do të kesh edhe një banesë tjetër për të punu, ose një atelje. Nërsa piktura dhe këto qërat bëhen me një hapësirë pak ma të vogël, se nuk duhet shumë kushte. Dhe ndoshta kjo i largon ajo që të punojnë. Pastaj, çdo material, nëse punon me gurë, duhet një hapësirë që punojsh edhe jashtë. Duhet një bafqë të mirë, një obor të mirë. Nëse punon me metal dhe duhet punojsh me një fabrik ose me një vend që të kiesh kushtet e metalit. Nëse punon me argjila, atëherë duhet kushte më të vogla, mirë po duhet ta kiesh pak një hapësirë të veçantë. Dhe kështu e bën shumë të vështirë skulptura. Mirë po, mo kjo vështirësia më shtyn më shumë që të punoj. E kam atinatin për të realizuar një vepër dhe mendoj se më përshtatet mo kjo skulptura. Ka pas dikush në familje që e keni trashëguar, ose? Familje nga nëna, faktikisht, gjithë janë... Merën në artë? Jo, nuk merën, po kanë tentu të merën, kanë lënë gjysë, dhe më thonë, kanë fillu të studion, po janë
Duket se kam nga nana këtë. Mirë, dhe me thënë djetë nga e ke. Në vazhdim i shojmë edhe skulpturat, ka disa edhe nga pamjet e disa ekspozitave që ke pas të realizuara. Sa është e vështirë të punohet një skulpturë, Alir? Sa të merë ko? Po, varësisht, dhe me thënë, guri është pak ma i vështirë. Mm-hmm. Edhe është ma të përlinë ma shumë, me pluhun, metali, pastaj i ka ato vështisit e veta, druri, një gjithashtu, është shumë vështirë t'i kishë edhe gjithë mjetat. Pra ndaj duhet të punohet me periudha. Nëse mirë është me dru, duhet të punojsh një periudhë pak ma djatë që t'kryosh edhe kushte. Po, duhet mjetët, blejshë, krejt ato para kushtet për t'filuar. Nëse mirë është me metal, duhet t'kryosh para kushte krejt, mjetët t'i kishë krejt. Nëse punon me gurë, krejt mjetët qire dhe krejt, jonë hargjime këto, dhe nuk mundesh paralelisht t'i bësh gjitha, po duhet t'i ndajsh me periudhe. Mirë po, une kam gjithë një mesatare që i punoj pak nga njëra, pak nga tjetra, dhe si bazë e kam poliesterin, realisht, une, në skulpturat e mija dhe veprat të cilat i kam realizu dhe risot, si në fakultet, ashtu dhe në master, i kam në poliester dhe në metal i kam kombinuar. E kam gjithë një metod, një shprej jetimen, originale, cilën nuk e bën askush tjetër. Polisteri si zakonisht derdhet, unë e bëjmë me brush dhe aplikoj, dhe më thonë, direkt. Wow. Dhe ri për deri sa thatë, dhe më thonë, gjithë kohë se përpunoj unë polisterin, edhe pse është një material shumë i dëmshëm për shëndetje, mi po e kalojmë disi. Si frymëzohen e Gjizajr për të krijuar një vepër të tillë, si për shembull kjo si është? Sepse ne e shohim me tjetër sy, ndërsa ju e shihni me tjetër sy. Unë e kam qenë, këto janë motive nga valzimi. Kam qenë valtar në ansamblin Besa. Dhe si fillim kom pas, motivin e pare kom pas valzimin. Më thëmë pjasaj që ki e përvoj dhe jam mundu të bëj skica e pun. Pastaj kam dalë të kjo pjesa tjetër, këto që janë geometrike. Edhe kjo është gjetja, dhe më thënë, shumë originale imja, jam munduar shumë ko, kom bërë shumë vizatime, shumë punë për të arritë dhere të gjetje originale. Finalja. Gjetje original që kam si teknikë dhe si metodë punë. Po, cila është pjesa ndoshta më e rëndësishme për të bërë një skulpturë dhe më e rëndë? Pjesa ma e rëndë për mua është para pregaditje. Dhe i sa të fillosh. Dhe i sa të fillosh, se shumë punë, do t'i pregaditësish mjetët kretë hapsire, po pastaj do të fillosh. Edhe ajo zjadën gjysore ndoshta. Edhe kjo ka të bëjë me vallëzimin? Edhe kjo me vallëzimin. Prandaj thash këto, i kam disa motive. Kam kafshet egzotike, kam vallëzimin, kam këto figurat geometrike, figurat e njerëzve, dhe komboni Leramani, edhe kjo është me motive komtare, një grua me veshje komtare. Një përzirje, ta më. Asot, po, përzirje, ashtu. Sa mungojnë skulptorët aktiv vendin tonë? E themo herë që nuk ka shumë, po a mendoni se duhet të rinjtë në një farë mënyre të inspirohen dhe të vazhdojnë që të studiojnë këtë degë për të krijuar ndoshta edhe modele të reja në të ardhmen? Unë mendoj se prej në shkollën fillore, pastaj shkollën mesme pak punohet, realisht. Nuk ka shumë orë për të mësu, shkolla fillore është ma e zhvillume, pastaj orientimi bëhet në fakultet, më dhënë sikush mas dëshirës vetë. Dhe ndikimi mësuosit ose profesorit prej në shkollë fillore, si dio dhe zoja, ato shumë rëndësishme. Edhe mendoj se shumë pak punohet për t'i orientuar dhe për t'ja gjithë t'i kujt talentin, se është një, mund të bëhet një artist. Më thonë, du të punojsh veçanarisht me gjdo në zonës, veç e veç, për t'ja gjithë talentin. Nëse punon këshu si tansi, ti e mënyrë frontale, ti të drasa e zez dhe në zonësit e marin temën, atërë do t'i bëjnë kretë njëtë. Unë kam punu dhe profesor, po jam ullun me nëzënsi dhe kam punu veç e veç me zdo njërin dhe për gjithë ka qenë e relaksu së vizatimin, për mu ka qenë e lodhshme se jam lodh, dhe më thonë, me se cilin veç e veç. Dhe pas taj është e pjesa tjetër në Akademi të Arteve duhet profesorët të ndikojnë me punën e tyre, se nuk vlenë ka njërë ajo që farë thuët, po ajo që farë bëtë.
nëse ti bën diçka të mirë dhe ju bën më të lehtë atyre atë punën tënde, atëherë ato sigurisht do ta zgjedhin një profesion si ç'është skulptura. Nëse ti thuaj që është skulptura shumë e vështirë dhe ato sigurisht do të frigohen nëse është gjinia femërore ose maskullore. Do të kesh një guxim shumë të madh për ta një skulpturën. Ose një frimzim, ose një shtytje dikush që të rrimë në bastë të regulo, mundet të skulpturë të bëshë edhe prej letre, mundet edhe prej spiraleve të bëshë skulpturë, mundet skulpturë të bëshë edhe të madhe dhe të vogël, nuk është shumë rëndësi se qëfar madhësi është. Materiali dhe madhësia. Por është motivi, pastaj nëse ma jepti një motiv të vogël, unë mund të aboj të madhe si mjeshtër, mund të japër një mjeshtrit punëtoris të hekurit, për shumë të realizoj një skulpturë të madhe, mirë, po motivi mund tjetë edhe prej letre, ose mund tjetë edhe një vizatim. Më thënë, duhet jetë shumë ma i letë metoda, profesorin në akademi duhet ju bëjë ma të letë studentëve dhe të paralajmërojnë në përshkollet fillore, në shkollat e mesme, mendoj, duhet të shkojnë të prezentojnë programin e tyre, thënë, dizajni bëhet kështu, skulptura bëhet kështu, nuk është të fështirë, është kështu, më thënë, metoda pedagogike, informative, propagandistike, dhe më thënë, duhet të shkojnë të punojnë në për shkollat e mesme. Përveç skulpturës ju e shpreh një veten edhe në pikturë, siç po e shohim në pavarin tonë, gjithashtu edhe në portrete. Ku e gjeni veten më shumë ti? Skulptura është më. Mirë, po kam punuar tash disa portrete në akuarel, gjyra uji. Dhe ajo gati se e njëjta si kjo e qeramikës, domethënë ai ngjësia ulesh dhe duhet ta mbarosh se nuk është një procedurë që duhet të ndërpresi. Nëse ndërpret, atëherë shkëputet ajo lidhja që bëhet e ngjyrave, duhet të ambarojsh pa tjetër një punë që nisë. Edhe mirë të prej vizatimit, më thonë me lapë që duhet të vendosish njerë, pas taj duhet të ngjyrosë edhe mirë të diku 4-5 orë hiq pa ndërprerë të punojsh. Ishte pak e loshme, mirë po shumë zhytesh në punë dhe mendoj se kjo ishte shumë e këndshme për mu dhe më ka pëlqyer më shumë. Edhe mendoj që të punoj një periudhë vetëm me akuarel, me portrete ndoshta, vetëm portrete të bëj. Bravo. Nëse i ka regjia mund t'i shohim edhe portretet që t'i komentojmë para se ta përfundojmë këtë bisedë. Është një teknikë më e veçantë, edhe unë mendoj. Akuareli është i vështirë shumë. Kemi mësuar t'i shohim me laps më shumë portrete, bardhëzi, me ngjyra. Akuareli është po. Pak më i vështirë është si profesion. Duhet të njohësh të dy, edhe lapsin edhe ngjyrën, dhe do t'jesh shumë i sakt. Më thonë, nëse bëjnë akvarel, ku e preke më vrusha njerë, dhe më thonë, nuk shkonë për zdyti. Fundja plus është portret. Edhe plus është portret, do t'jo t'i njaj, po do t'i jetaj. Nëse shkëm t'i njaj, ma tërës kemi bëha zgjë, nëse do t'a bëjmë që t'i jetaj. Pa. Nuk po i gjejmë dot, nejse. Gjithajru, në falemderoj shumë që u bëre pjesë e misionit Ritmi Ditës, me të vërtet ishte knaci që falosim punën tuaj. Ja. Ja, kjo është, përpedi, kjo është një përfet i një shokut, që unë kam eksperimentu dhe kam marë motivet shokut, që nëse nuk del mirë, bërës mos i dhëna, dhe që sharë ke bo, dhe i kam një sprej ative të mive që i kam afer, bëjtu lajnë, duhet të përshëndes. Dhe bëna vajzën time, faktikisht një portret dhe një shok që cilë ka ndru jetë është prej Tirane, në to ditë që vdi që i bëna një portret për respektin që kam për atë, që kam pas, Mustafa Arapin, dhe s'kam punu më, mirë po kam ndërmen që të mire më gjatë me këtë, se është një punë shumë e mirë dhe shumë e këndshme, dhe duhet shumë investim, se kushtojnë, dhe më dhënë, si në gjyrat, si ato fletat, janë të kushtueshme. Gjithajru, unë dëshiroj shumë suksese në profesionin tënë, në skulptur, në portrete dhe shumë qëka tjetër. Uroj që në misionet e arshme të navishim me shumë rrisi, sikur këtë herë sigurisht që i përmbledhëm disa tema që folëm deri më tani. Ne, ekipi e misionit tonë, sigurisht të dëshirojmë suksese dhe shumë shëndet në këtë fillim vit. Faleminderit shumë edhe ju për ftesën dhe që keni interesimin që ta përkrahni artin dhe mos u ndalni. Mendoj se kjo e bën që njerëzit kanë nevojë edhe për artë dhe për gjëra tjera që janë të këndshme, jo vetëm për gjëra që janë nevojshme. Që na tangojnë çdo ditë. Që na tangojnë çdo ditë, se jemi lodhë, besoj. Dhe mendoj nëse ju merrni pjesë në për ekspozita, në për vende, evenimente që janë të artit dhe qaseni seriozisht në ato,
se që ka ndodhe dhe dalin shumë materiale, shumë bukra për juve, për si emision. Dhe jemi shpesoj... munduar. Jemi munduar. Panderit që shpejt interesimin dhe... Dalim pak sa nga binarët e përdiqëmërinës. Falimderit. Falimderit shumë dhe. Atër, mishë të dashur, ne këtë do të ndërpresim këtë bisedë mjaftë të këndshme me skulptorin Xhezair Rexhepi, duke shpresuar që keni marrë informacionet e duhura edhe ju në këtë minutash të përgatitur, vetëm për ju. Tani bëjmë një ndërprerje me një pikë muzikore të përzgjedhur nga regjia për të rikthyer sërish në studio dhe për të vazhduar edhe më të emisionin. Qëndrani me ne.